Kurti shtrin dorën, pensionet rriten nga 120 në 150 euro, shtesat për fëmijë rriten me 50%, paga minimale bëhet 500 euro. Kryeministri në detyrë Albin Kurti në mbledhjen e sotme të qeverisë ka marrë disa vendime që prekin drejt për drejt qytetarët, duke rritur shtesat për fëmijë, pensionet dhe paga minimale. Ai gjithashtu ka premtuar se në qeverinë e ardhshme të gjithë punonjësit e sektorit publik do të marrin edhe rrogun e 13. Qeveria në detyrë e Kosovës ka miratuar rritjen e pagës minimale që do të zbatohet me 2 faza gjatë vitit 2026. Sipas ministrit në detyrë të financave Hekuran Murati, nga janari i vitit të ardhshëm paga minimale do të jetë 425 euro, ndërsa nga korriku i vitit 2026 do të arrijë në 500 euro. Rritje të konsiderueshme ka edhe për shtesat e fëmijëve, ato do të rriten me 50%. Për shembull, një familje me 2 fëmijë deri në moshën 16 vjeç që deri tani merrte 40 euro në muaj, tash do të marrë 60 euro, ndërsa një familje me 4 fëmijë do të kalojë nga 120 në 180 euro në muaj. Edhe pensionet minimale do të rriten sipas kryeministrit në detyrë Albin Kurti. Nga 120 euro, pensioni do të shkojë në 150 euro, ndërsa Kurti kujtoi se kur kishte marrë detyrën, pensioni minimal ishte vetëm 90 euro. Kurti theksoi se këto vendime janë pjesë e përkushtimit të qeverisë për mbështetjen sociale dhe përmirësim të mirëqenies ekonomike të qytetarëve.